Muqiçi t'i pa vdek personi që ja bon instrumentet. Okej. E tani unë e kum shty edhe për një javë darsmën. E kum ndru komplet me ftesa me ke. Për afrimin. Po, apet me më knu afrime. Pse kum bo këtë farë gjesti nëse Hajde. unë pyt? Hajde. Pse para darsme, kur pik e babi me nanën kafe në mëngjesën e gjithë e nisha, do të me thirë djallin e tezës, burit, halës, dajës, të këjshis, si ja kum hangër darsmën. Okej, pse më Unë kanë si thirë kisha ata? iden as kush është ai njerë, as kur se kum pa, as kur gjë. E thësha, unë e po martona, dita jam edhe nusës tem, Po, pi thirëm njerës që s'pi një. po dhe. Të në qëta 60, babit i thash, keq ata thiri, edhe nanës, keq ta tjerë të thiri, kënja e pas ke hangër darsmën edhe... Po ti ki pas përvoj edhe, qysh keni kalu të një ndasëm? Darsëm... A i ki njoft krejt? Po. Po, Darsëm okej. i kum njoft ketë edhe u kanë flak darsëm se rini ka pas shumë. Okej. Për mi 50% darsmës ka qenë rini. Okej, super. Familjarët, familjet nusës që ka pas Edhe rini, shoqënia edhe jote. shoqënia, Okej. edhe kusht u kanë me knu afri Muqiçi. Apo, ka knu? A i mdo këtë e kall në ena? Nëse dënë me ardhën e ndarësëm i kumë thonë babit, e bën me afri Muqiçin. Do me thonë, njerë ka thonë s'po du dasëm, ka thonë bab ti organizoje, të nja ka caktu kushtet, sa njerës, kush sa njerës në thirë, edhe plus kush me knu. Bravo, mirë e pas kënë zirë, negociate e mirë ka qenë. Gjithmonë fitimtar, po ka qenë edhe një kësi, një sprovu ka në atë farkohe, afri Muqiçi t'i pa vdek personi që ja bon instrumentet. Okej. E tani unë e kum shty edhe për një javë darsmën. E kum ndru komplet me ftesa me ke. Për afrimin. Po, apet me më knu afrime. Mirë. Një pytje kështu. Unë e menej që plët dasma bonë te pas kënë zirë mirë, do më thonë që me pas shëshnisho, plët dasma bonë ma shumë, do më thonë, ma shumë është stres për qiftin, se sa që është knatësi, do më thonë, ma shumë knaqen prindrit ose familjarët ose ata që vinë, ftumt, bash. Edhe, qka menon ti, do më thonë, ti për veti, nëse, do më thonë, kur të vjenë më martu, a ki me bo dasëm të madha e jo? Për shka i shekon? Edhe javën e kalume e këna diskutu pak që të pjesë. Unë i kësha bo një dasëm bregdet, është dasëm a ondrave që unë i kësha dasht. Edhe rreth të ftumve që i ka pas vetoni, që shto shoqni kësha pas shef ma shumë. Ma shumë e pas. Rini, se di që njerës të matë më shumë vinë edhe veçhojnë ushqim, së që ta bën atmosferë dikush prej tyne. Edhe njerës që i nje për një me, që ki qef që atë ditë rëndësishme tjetës tone me kanë prezent. Nuk më pëlqenj shumë dasma që shbon të na që e ki obligim e ftu që tha vetoni dikon që ti se një heq, veç pse e ka ftu prindin ose dikon do të me ftu edhe ti gjithë qysh ndasëm. është diçka shumë... E kjo ndamja 90-10 atë pëlqen ty? Jo. Do më thonë, si femën, ma si... Jo, ama nëse e bëj dasmën bashkë me burin tem, i bjen edhe të ftumë me kam bashkë, po besoj edhe shoqënia është e përbashkët edhe... Më të gjenë ma ofër 50-50 që. Vetën, pe i përvojës tonë dhe si kamerman, sigurisht ke gjiru në shtanë 200 dasma... Në ashta 4 shifrore. Qysh, mbi 1000 dasma ki gjirua? Po, normal. Ku kanë kalu njerës, a ka nej model, nej pattern, dhe më thonë, që e she, për shambull që mas ketë 1000 dasmave që i ki gjiru, mbi 1000 dasma që i ki gjiru, që kështë ndru diçka në dasmën tonde, ose na i këshilë që kështë në jep njerëzve qysh kanë mas shumë të sukses dasmat. A kur jonë ma pak veta, a kur jonë ma tri, a kur jonë ma pas stresum, kur jonë ma të barabartë miqt edhe këta të burit, a qysh? Në varët edhe pe cilës zonë, për shembull, ka Ferizaj ftojnë shumë njerëz, ka Gilani ftojnë shumë njerëz në darsma. Po, ha? Po. Sa është ajo shumë? 300, 400? Qashtu, 400, 1400